العلم غراس الأخلاق مدرسة صارت أخلاقي قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق في صحبة المدينة. نبيت يتيادر ثوت Selamu alejkum hoq, Allahut ngrit ngradat e ti dhe dhash sukses, doja të flisnit rreth problematikave të fundit që pohasim në grupacionet, që brenda një qiteti jemi bombi 5 apo 6 grupe që ndjekim sunetin, por janë darë për probleme që ne gjemati thjesht nuk i dim, ne kënd duhet të ndjekim dhe nëse nuk e ndjekim një nga këto dhe të marim mësim nga nxënësat e dijes që i kanë bë këto grupe, nëse nuk i ndjekim mësimet e tyre, s'kemi ku të shkojmë përveç se të bidatxhit. Presim përgjigje me padurim, Allahu ju ruajt, disa vlezër nga dursi. Gjendja e cila është parashtruar pyetje dhe e cila është përmend është gjendje e cila e ban me qajt çdo njeri i cili e ka dert fen Allahut, i cili e ka dert dinin Allah, i cili e ka dert sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i cili e ka dert gjendjen të cilën është umeti. Kjo gjendje është për ta qajt, po megjithatë kjo është realitet. Dhe kjo gjendje jona është në kundërshtim me fjalët e Allahut, me fjalët e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Është në kundërshtim me ajetin të cilat Allahu thot: "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Kapuni për litarin e Allahut gjithë dhe mos u përçani. Është në kundërshtim me ajetin që Allahu thot: "Wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru." Thot Allahu Azza wa Jall, mos u përçani edhe dështoni. A pas përçarjes çka vjen? Vjen dështimi. Wa tadhhabu rihukum, dhe t'ju humb ma era. A ju humb era e krenaris. Ju humb krenaria që e keni pas. Ju humbin merita që i keni pas, wasbiru, bani sabër. Po për fat kesh nuk ka sabër dhe nuk ka tolerancë edhe për shumë gjërat vogla dhe gjendje është aty ku është. Dhe në një qitet, mbi 5-6 grupe, kjo nuk është prej sunetit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi Allahut kur erdhë Medinë, çka bani me sahabët, sa grupi i ndajti ata? Asa grupe i bani pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, gjithë ato grupe që ishin muhajir nga Mekka, ensar nga Medina, fisi Aus dhe Khazraj, gjithë grupe që ishin i bashkoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i afroj dhe i vllazëroj zemrat e tyre dhe i bani si një grusht. A ky është suneti i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, musliman të afrohen edhe të bashkohen për litarin Allahut. E kanë prej këtyre të ndjekim, kanë prej këtyre ne të dëgjojmë për deri sa ka shumë grupe. A ne mendojmë që ne duhet t'i dëgjojmë gjithë. A cilin prej hoxhallarve të ngëjmë kur janë bë plot hoxhallar? A gjithë ata hoxhallar që thrasin Kur'an edhe në sunet, si pas kuptimit selefit, dietarve të sunetit, dëgjoj gjithë ata përderi sa thrasin hajrë dhe në punë të mira dhe të ashtën njohurin e islamit dhe të ashtën ty imani dhe punë të mira. Nëse e dëgjon dikand i cili të ashtën imanin, dëgjoj e ate dhe mos dëgjoj fjale tjera, dëgjoj e për hirtë Allahut, përfito dhe shtë i badetet tua. Po nëse ka gabime, gabimet nuk i meren as kujt, as hoxhallarve, as dietarve, as kujt. Ata që thrasin në një mendim të gabuar, ata që thrasin në një mendim të devijuar, mendimin e ti leje anash. Si që kanë thonë dietarët e selefit, nëse fjala ime kundërshtohet me hadithin, fjalën time gjuje për muri, mos e merrate. Kjo vlen edhe për gjithë tjerët. Nëse fjala e një hoxhe kundërshtohet me atë që është hak, që ka argumente prej Kuranit e Sunetit, ai ka gabuar në çështje. Merra çështje dhe gjuje për muri, po tjera gjëra dëgjoj prej ti dhe përfito dhe shtoje imanin tan. A duhet vetëm dikant ta dëgjojmë? Jo, na bën ti dëgjojmë gjithë ata që thrasin Kur'an edhe në Sunet,
qofshin prej hoxhallarve apo prej dietarve. Dhe çdoher dietarët kanë marrë mësim, dietarët e vonshëm, prej dietarve të hershëm, edhe pse mendimet nuk i kanë pas çdoher njëjtë, thot Sheikhul Islam Ibn Taymije, rahimullah, nëse muslimant për çdo mesele që nuk pajtohen, përçohen mes veti, nuk kimi i gjetë mbi sipërfaqen e tokës dy musliman bashk. Nëse ata nuk pajtohen, edhe nëse kanë mendime ndryshme, atëherë kam i përçarja të gjithë, dy vetë nuk kimi i gjithë bashkë. Andaj mendojmë që banë mi i dëgju gjithë, ata që thrasin Kur'an edhe në sunet, jo ata që thrasin bidate, jo ata që t'i lehtësojnë haramet, jo ata që nuk e kanë dërdë fjallën Allah, fjallën e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po u abajnë qefin gjematit, jo, po ata që thrasin Kur'an edhe në sunet, dhe kanë frikë Allahun, dhe flasin me fjalë të dietarëve sunetit, mendoj që gjithë lejohet mi i dëgju, duke mos i marë gabimet e tyre, nëse gabimet e tyre janë të njohura, e nëse ka dyshime, atër spaku interesosh për një gabim dikujt, po jo duke e hudh krejt punën edhe diturin edhe davetin e ti nga se cili prej neve është pa gabime. Nëse duhet me dëgju vetëm atë hoxh i cili është pa gabime, atër nuk kime gjithë as kënd për ta dëgju. As një dietar dhe as një hoxh nuk kime gjithë pa gabime. Për deri sa gjithë kanë gabime, atër mendojmë që lejot gjithë dëgjohen duke mos i marë gabimet e tyre. Allahu alem.